Letra e Pare Corinthians, capitolo 10. Le ta shoj me vëmendje vlezër fjalën e Perëndisë se çfarë Zoti do të na jap sot. Sepse o vlezër, unë nuk dua që ju të mos e dini se gjithë etrit tanë ishin nën rrenë dhe të gjithë shkuan në përdet. Dhe të gjithë u pagëzuan për Mojsinë në rre dhe në det. Të gjithë engrën të njëjtën në ushqim frymëror dhe të gjithë pinë të njëjtën pije frymërore, sepse pinin prej shkembi frymëror që i ndiqte dhe ky shkemb ishte Krishti. Por Perëndia nuk pëlqeu shumicën prej tyre, sepse ran të vdekur në shkret të tjerë. Dhe këto u benë si shembuj për ne, që ne të mos dëshirojmë gjëra të liga, ashtu si dëshiruan ata, dhe që të mos beni u idhujtarë si disa nga ata. Si kurse është shkruar, populli u ullë që të ajë dhe të pije dhe unë gritë për të luajtur. Dhe të mos kurvërojmë, ashtu si kurvëruan disa nga ata dhe ranë të vdekur në një ditë 23.000. Dhe të mos e tundojmë Krishtin ashtu si e tunduan disa nga ata dhe u vranë nga gjarprintë. Dhe mos u ankoni ashtu si u ankuan disa nga ata dhe u vranë nga shkatëruesi. Dhe të gjitha këto gjëra u ndodhën atyre si shembull dhe janë shkruar për paralajmërimin tonë, për ne që jemi në mbarim të epokës. Prandaj, ai që mendon se qëndron më këmbë, le të shohë se mos bjerë. Asnjë tundim nuk ju ka gjetur juve përveç se tundimit njerëzor. Por Perëndia është besnik dhe nuk do të lejojë që t'ju tundojnë për te fuqive tuaja. Por me tundimin do t'ju jap edhe rrugdalje që ju të mund ta përballoni. Amin. E falenderojmë Zotin, motra dhe vlezër, aleluja. Janë shkruar, thot fjala e Perëndisë, të gjitha gjërat për ne. Çdo gjë që lexojmë, motra dhe vlezër, në fjalën e Perëndisë, është shkruar për ne. Që ne të arrijmë të kuptojmë se cili është vullneti i Perëndisë, qëllimi i Zotit, motra dhe vlezër, aleluja, qëllimi i thirrjes tonë nga Perëndia. E falenderojmë Perëndinë që të mund, motra dhe vlezër, aleluja, të shohim edhe ne lavdinë e Perëndisë për të realizuar atë qëllim që Perëndia ka me ne, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe qëllimi i Perëndisë është çdo njeri që beson në te të mos u mbasë, por të ketë jetë të përjetshme. E falenderojmë Zotin. Ky është vullneti i Perëndisë. Prandaj thot Perëndia e deshi aq shumë botën sa dha të vetëm lindurin birë Jezus Krishtin që njeriu të shpëtohet në përmjet ti. Lavdi Zotin. Dhe Zotin, motra dhe vlezër, aleluja, na sjell një shembull në fjalën e Perëndisë se si e shpëtoi me mrekulli popullin e vetë që ishte i sklavëruar në Egjipt. Se me sa mrekulli, motra dhe vlezër, aleluja, Zoti veproi që të gjithë të shihnin fuqinë e Perëndisë. Dhe Zoti zgjodhi Mojsiun, motra dhe vlezër, aleluja, një njeri që ju bind zërit të Zotit dhe veproi si pas vullnetit të ti. Dhe Zoti ishte me te.
Dhe Zoti bëri gjëra të mëdha në popullin e ti për t'i shpenën në tokën e premtuar. Jo për të ndenjur në sklavëri, motra dhe vlezër ashtu si qishin 450 vjetë në faraonin, por për t'i qliruar nga kjo sklavëri, si popull i zgjedhur i Perëndisë. E falenderojmë Zotin. Dhe ne të gjithë e dimë, motra dhe vlezër, mrekullit që Zoti bëri në Egjipt për të shliruar popullin e vetë. Dhe në fund, motra dhe vlezër, aleluja, se si u ap deti dhe i gjithë populli kaloi në kraun tjetër të detit, për mes detit. Zoti e api, thot motra dhe vlezër, detin dhe ata kaluan populli i zgjedhur. Ata që i përndiqnin, thotë, provuan të kalojnë në motra dhe vlezër përmes detit dhe që të gjithë u mbytën. Nuk mundën motra dhe vlezër. Aleluja. Por fjala e Perëndisë do të na mësojë diçka shumë të madhe, vlezër. E falenderoj Zotin. Ata thotë, etrit tanë ishin në nërenë dhe të gjithë shkuan në përdet. Dhe të gjithë u pagëzuan për Mojsin në re dhe në det. Që do të thotë, edhe ata u pagëzuan, motra dhe vlezër, aleluja. Ndryshuan jetesë. Nga Egjipti që ishin duke punuar për faraonin, në sklavëri, dhe nuk mund të jetonin dot të lirë ashtu si që deshin, ose për të cilën Zoti e bëri një popull, lavdi Zotit. Zoti i nxori qende për të qenë të lirë dhe për të shërbyer Zotit dhe për të marrë premtimet që Perëndia ju kishte dhënë. Sepse Zoti nuk i zgjodhi motra dhe vlezër për të qenë sklevër, por i zgjodhi për të qenë të lirë. Dhe i thiri me mrekulli motra dhe vlezër, aleluja, dhe ndryshoi jeta e tyre. Nga një vend ku kishin shtëpitë e tyre, tenxheret e tyre, gatuanin motra dhe vlezër, aleluja, në një vend ku ishte shkretëtira. Në një vend, motra dhe vlezër, ku vetëm Zoti ishte me ta. Në një shkretëtira, thot. Dhe ata u pagëzuan, thot, motra dhe vlezër, aleluja, në nërenë dhe përmes detit. Që do të thotë, pësuan një ndryshim të madh në jetën e tyre. Shpesher, motra dhe vlezër, aleluja, flasim për pagëzimin, flasim për ndryshimin e një njeriu. Kur Zoti e thërret dike, motra dhe vlezër, aleluja, vepron në zemrën e ti dhe e ndryshon mënyrën e të jetuarit të ti. Këta e bën Zoti, motra dhe vlezër, aleluja, në zemrën e një njeriu. Kur ai dëgjon për Zotin, vepron Zoti në të dhe e ndryshon jetën e tij. Që do të thotë nuk është më ai që ishte më përpara, nuk ishin më ata sklevër që ishin më përpara, motra dhe vlezër, të faraonit, por me mrekulli Zoti i nxori dhe po i udhëheq, motra dhe vlezër, lavdi emrit të Shenjtë. Për ku po i udhëheq? Për në tokën e premtuar. Kaluan detin, kishin për të kaluar në shkretëtirë dhe pastaj do shkonin në tokën e premtuar. Ky ishte plani i Perëndisë. Ky është plani i Perëndisë sot. Për të gjithë të zgjedhurit e Perëndisë.
Na nxori Zoti nga Egjipti, do më thënë nga kjo botë ku njeriu është i sklavruar, motra dhe vlezër, nuk ka paqe, nuk ka dashuri, nuk mund të bëj dot atë që do të bëje, dhe Zoti e nxjerr nga kjo botë, e nxjerr thot motra dhe vlezër, e kalon në përmjet detit thot resi që e shoqëronte dhe shkon në shkret të tjera. Për çfarë? Sepse Zoti i ka bërë një premtim tokën e premtuar, mbretërinë e qiellit, motra dhe vlezër. Lavdi Zoti. Të gjithë e ngrën të njëjtin ushqim frymëror, pasi kaluan nga Egjipti në shkretë të tjera, që të gjithë anin të njëjtin ushqim frymëror, që do të thotë, motra dhe vlezër, manën që zbriste nga qielli. Të gjithë anin të njëjtin ushqim frymëror, njësoj ushqeheshin, të pagëzuar ishin motra dhe vlezër, sepse që të gjithë kaluan në për det, në përmjet frymës së shenjtë motra dhe vlezër, aleluja, që i shoqëronte, të njëjtin ushqim frymëror mernin, manën që zbriste nga qielli për bite zgjedhur, dhe të gjithë pinin të njëjtin pije frymërore, sepse pinin prej shkembi frymëror që i ndiqte, dhe ky shkembi ishte Krishti. Që të gjithë mernin të njëjtin ushqim, motra dhe vlezër, në shkretë të tjera. Por, thot, Perëndia nuk pëlqeu shumicën prej tyre, dhe ranë të vdekur në shkretë të tjera. Të gjithë ushqeheshin njësoj, thot, motra dhe vlezër, aleluja, hanin të njëjtin ushqim, të njëjtën pije, por Perëndia, thot, nuk e pëlqeu shumicën prej tyre, dhe ranë të vdekur, thot. Çfarë ndodhi, motra dhe vlezër, aleluja? Dërguan të shihnin vrojtusit të zgjedhur nga fiset që ishin motra dhe vlezër, që të shikonin premtimin e Perëndisë. Ashtu si që ju kishte thënë Zoti, një vend ku rrjedh qumësh dhe mjalt. Dhe shkuan motra dhe vlezër, aleluja, të shihnin. Dhe pa në vërtet që ishte ashtu si Perëndia u a kishte thënë, u a kishte premtuar. Dhe morën mostra, motra dhe vlezër, aleluja, që t'ju tregonin të gjithve se çfar rritej atje, çfar fruta kishte atje. E falenderojnë Perëndin. Por çfar ndodhi, motra dhe vlezër, aleluja? Dhjetë nga 12 që shkuan, motra dhe vlezër, aleluja, thanë, ishte vërtet ashtu si që Perëndia na tha, por është e pamundur që ne të shkojmë atje. Është e pamundur që ne të vëmë atje, motra dhe vlezër, aleluja, sepse atje ishin njerëz të fuqishëm, njerëz të mdhenj, motra dhe vlezër, aleluja, me mure të larta, dhe ne nuk mund të shkojmë atje. Dhe e demoralizuan, thot, popullin, e demoralizuan, po, nuk bëhet kështu. Ashtu si na tha Zoti është, por jo kështu. Jo në këtë formë, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe populli, thot, motra dhe vlezër, aleluja, u demoralizua, u trishtua brenda, dhe ishin në shkretë të tjera. 12 ditë ishte për të vajtur, motra dhe vlezër, për të arritur në tokën e premtuar. Dhe Zoti, motra dhe vlezër, aleluja, thot, i endi 40 vjet në shkretë të tjera. Dy nga ata ishin, motra dhe vlezër, aleluja, që thanë, vlezër, na i ka premtuar Zoti
Dhe Zoti do të na i japë. Ajo është për ne, sepse na i ka dhënë Zoti këtë gjë. Ata për ne janë në thërime. Pse? Sepse nuk luftojmë ne. Por është Zoti që do të na i japë. Duhet besim, thot motra dhe vlezër, aleluja. Duhet besim për të arritur aty ku do Zoti. Në premtimin e Perëndisë. Sepse do të ketë motra dhe vlezër, aleluja, njerëz që do të arrëzojnë popullin e zgjedhur të Perëndisë. Që të gjithë ishin të zgjedhur nga Perëndia. Por mosbesimi i tyre i endi në shkretëtirë, thot motra dhe vlezër, aleluja, dhe ran të vdekur. Nuk i besuan fjalës të Perëndisë. Dhe kjo u bë si shembuj për ne, këto u bën si shembuj, thot, për ne. Që ne të mos dëshirojmë gjëra të liga, ashtu si dëshiruan ata. I nxorin nga Egjipti dhe janë në shkretëtirë, motra dhe vlezër, aleluja. Ku nuk shikonin asgjë tjetër përveç se Zotit dhe popullit të ti. Pse kështu do jetojmë ne? Mirë ishim në tenxheret tona, atje në Egjipt, ku bënim tulla. Të rim këtu, në shkretëtirë. Populli i zgjedhur i Perëndisë, për ta shpënë Zoti, motra dhe vlezër, në tokën e premtuar, murmuriste. Popull që panë, motra dhe vlezër, aleluja, gjërat e mëdha të Perëndisë në jetën e tyre, mrekullit që Zoti bëri në jetën e tyre, që të gjithë kaluan përmes detit, dhe shumë shpejt, motra dhe vlezër, aleluja, filluan të murmurisin. Qëfar do bëjmë këtu në shkretë të tjirë? Dhe kjo ndodhë, motra dhe vlezër, rëndomë edhe në kishë. Pse gjithmonë në kishë do vëmë ne? Pse gjithmonë të njëjtën fjalë do dëgjojmë ne? Ditë për ditë do vëmë në kishë ne. E duam edhe të jetojmë jetën. Me duam të jemi mirë, motra dhe vlezër, aleluja. Mirë, populli i zgjedhur i Perëndisë është vetëm në praninë e Zotit. Sepse është populli i zgjedhur i Perëndisë, i zgjedhur për të bërë vepra të mira, për të qenë në dritën në të tjerët. Por që të gjitha këto, duam që të jemi flijim, motra dhe vlezër, aleluja, që të tjerët të shpëtojmë. Nuk do të thotë të kalojmë mirë, ne. Do të thotë të flijohemi, ne, që të shpëtojmë të tjerët. Kjo është rruga në shkretëtirë, motra dhe vlezër, aleluja, që të marim premtimin e Perëndisë. Kjo shkretëtirë, motra dhe vlezër, aleluja, është për të krishterin rruga e ngushtë. Është rruga e ngushtë, thot, për ju. Ka shumë njerëz, motra dhe vlezër, aleluja, që duan të zgjerojnë rrugën. Me predikimet e tyre, me mendimet e tyre. Sa më shumë të zgjerojmë rrugën, motra dhe vlezër, aleluja. Kur Zoti thotë, është e ngushtë rruga, por të jep jetë të përjetshme. Dhe të gjitha këto që u shkruan, thot, u shkruan për ne, që të kuptojmë, motra dhe vlezër, aleluja, rrugën në për të cilën Zoti na ka vënë. Dhe që të mos bëni idhujtarë, si disa nga ata, si kurse është shkruar,
populli u ul të aje të pije dhe pastaj u ngrit për të luajtur. Ne nuk e dimë se ku do shkojmë. Ne nuk e dimë që bë me Mojsiun që ka ikur të takoj Perëndinë. Ne duam një Zot si e duam ne të na udhëheqë. Dhe bën një viç motra dhe vlezër, aleluja. Dhe adhuronin këtë viçin që e bën me duart e tyre, që ky viç motra dhe vlezër, aleluja, të udhëhiqte popullin e Perëndisë në premtimin motra dhe vlezër, aleluja. Shikoni si shikohet i dhujtaria në sytë e Perëndisë. Ky viç i bërë me dorë njeriu, do t'i udhëhiqte popullin, motra dhe vlezër. Një viç që, po mos e merrnin ata, ta shpini ku donin ata, nuk lëviste. Deri tani, vllai im, motra ime, kush të solli këtu? Kush e hapi detin dhe ti kalove? Nga Egjipti, në shkretë të tire, që do të thotë në këtë rrugë të ngushtë, edhe pak, thotë Zoti, dhe do shohim lavdinë e Perëndisë për të cilën u thirëm. Deri tani nuk ishte Zoti motra ime, vllai im, që të solli në këtë rrugë me mrekulli. Çfarë ka ndodhur tani që shikon mbrapa? Që kthen kokën mbrapa, mirishim. Kur Perëndia, motra dhe vlezër, aleluja, vendosi për Sodomën dhe Gomorën, për mëkatin që kishin, do ta shkatronte Sodomën dhe thotë zjarr zbriti nga qielli dhe u doq gjithçka. U bë plur, thotë motra dhe vlezër, gjithçka në Sodomë. Të zgjedhurin e Perëndisë, Lotin, thotë motra dhe vlezër, e paralajmëroi Zoti që të merrte familjen e tij dhe të dilte nga Sodoma, përpara se të ndodhej. Para se të ndodhte kjo gjë. Dhe doli Loti, motra dhe vlezër, me dy vajzat, kishte edhe njerëz të tjerë, nuk e ndoqën. Me dy vajzat dhe gruan e tij. Por gjatë rrugës, gruaja e ti, motra dhe vlezër, aleluja, ktheu kokën mbrapa. Ku engjëjt e porositën mos u kthenin mbrapa të shihni ç'do të ndodhë? Sepse në momentin që do kthehesh mbrapa, nuk mund të shkosh më. Do mbetesh atje. Ktheu kokën mbrapa, motra dhe vlezër, aleluja, dhe mbeti, thotë, një skulptur kripe. Ja të shohë njerë mbrapa, ja të kthejmë njerë mirishim si që ishim më përpara, në tengjeret tona, në qefe tona, motra dhe vlezër, në idhujtarinë tonë, nga këto, a nuk në nxori Zoti dhe në çliroi dhe ne rëfenim me mrekulli, motra dhe vlezër, të madhe dorën e Zotit. Se si Zoti na çliroi nga idhujtaria, nga dëshirat tona mishore. Tani, çfarë ka ndodhur, motra dhe vlezër, në këtë rrugë, në shkretëtir, në këtë rrugë të ngushtë? Dhe të mos kurvërojmë ashtu siç kurvëruan disa nga ata dhe ranë të vdekur në një ditë, 23,000. Populli i zgjedhur i Perëndisë, motra dhe vlezër, aleluja, në shkretë të tjera, ranë, thot, të vdekur. 23,000. Në një ditë, thot, motra dhe vlezër, aleluja. Nuk i kurseu Zoti, Perëndia, popullin që e nxori nga Egjipti në mëkatin e tyre. Dhe të mos tundojmë Krishtin,
ashtu si e tunduan disa nga ata dhe u vranë nga gjarprinte? Dhe mos u ankoni ashtu si u ankuan disa nga ata dhe u vranë nga shkatëruesi? Gjitha këto Zoti na jep në fjalën e Perëndisë. Kini kujdes, thot Zoti. Të ecim sipas vullnetit të Perëndisë. Sepse Zoti ka një plan të mirë. Që të shpëtohemi, motra dhe vëllezër, aleluja, nga vdekja dhe të jetojmë në praninë të Perëndisë përjetësisht. Ky është plani i Perëndisë. Ky është plani që Zoti e nxori popullin nga Egjipti, të jetojnë në një vend ku rrjedh qumësh dhe mjaltë. Popullin që ka zgjedhur Zoti, thot motra dhe vëllezër, Jezus Krishti, atje ku jam unë do të jeni edhe ju. Atje ku jeton Zoti, do jetoni edhe ju. Ky është plani i Perëndisë. Në këtë botë jemi kalimtarë. Dhe do shkojë diku tjetër, thot motra dhe vlezër, aleluja, shpirti njeriut. Varet në dorën tënde se ku do ta çosh përjetësinë. Janë dy rrugë. Një rrugë e gjerë dhe një rrugë e ngushtë. Rruga e gjerë është bota, që ti mund të bësh çfarë të duash, në dorën time është, thot apostulli Paul, të bëj gjithçka, thot, por tani unë zgjedh. Në botë kur ishim, bënim motra dhe vëllezër gjithçka dhe nuk dinim çfarë bënim dhe ishim të humbur. Tani që veproi Zoti, unë zgjedh. Ku do ta çoj përjetësinë? Shpirtin tim, janë dy rrugë. E gjera të qonë në umbje, që do të thotë të bësh qartë të pëlqej ty, të qonë në umbje. Dhe e ngushta të flijohesh për tjetrin, të duash tjetrin, të japësh gjithçka për tjetrin, të qonë në jetë të përjetshme. Këtë bëri Jezus Krishti, motra dhe vëllezër, aleluja. Erdhi, u flijua, njerëzit e fyen, e poshtruan motra dhe vlezër, aleluja, por Jezus Krishti kishte ardhur pikërisht që këtë njeri ta shpëtoje. Dhe rrugës në kryq të Golgotës, motra dhe vlezër, për këta thoshte falio atë, sepse nuk din çbën. Ky është i Krishteri, motra dhe vlezër, aleluja. Kjo është rruga e ngushtë që për emër të Zotit ti do të përndiqesh. Bota i do të vetët, dhe nuk i përndjek, motra dhe vlezër. Kë përndjek të Krishterët? Sepse janë në drejtim të kundërt me botën. Nuk bëjnë gjërat që bën bota, nuk kënaqen me gjërat që kënaqet bota. Prandaj është një popull i veçantë, ku qeveris Perëndia, motra dhe vlezër, aleluja. Jo mishi, jo dëshirat tona, por fryma e Perëndisë që banon në ne. Dhe të gjitha këto gjëra u ndodhën atyre si shembull, dhe janë shkruar për paralajmërimin tonë. Shembuj dhe janë shkruar për paralajmërimin tonë. Po na lajmërojnë, motra dhe vlezër, aleluja. Po na lajmëron Zoti. Se çfarë duhet të tregohemi, të kujdesëm, në çfarë gjërash. Për ne që jemi në mbarim të epokës. Për ne janë shkruar që ne të dimë ku shkojmë, motra dhe vlezër, aleluja. Sepse në kohët e fundit do jenë ditë të vështira, thot. Kohët të vështira, motra, aleluja. I ligu
do t'i sulet kishës për të rëzuar besimtarët. Ata që vërtet, Zoti i nxori nga Egjipti dhe i rëzoi në shkretë të tjera. E njëjta gjë është, ky është paralajmërimi ynë, do të ndodhi edhe tani. Prandaj thot Zoti, ju paralajmëroj, kini kujdes. Prandaj ai që mendon se qëndron më këmbë, le të shohë se mos bjerë. Ai që mendon se është i fuqishëm, thot motra dhe vlezër, aleluja, të ketë kujdes se mund të bjerë. Vetëm marrëdhënia me Perëndinë na mban në këmbë, motra dhe vlezër, aleluja. Fryma e Perëndisë që banon në ne do të na zbulojë dhe do të na drejtojë në këtë rrugë. Do të na jap fuqi. Nëse kjo marrëdhënie me Perëndinë dhe prezenca e frymës në ne mungon, mos e trishtoni frymën. Dhe fryma trishtohet, motra dhe vlezër, aleluja. Me mendimet e tua, me qëndrimin tënd, në marrëdhënie me vlezrit, trishton frymën, motra dhe vlezër, aleluja. Kur ti flet për vllajin, për motrën, dhe fryma nuk është më. Fryma është aty ku është uniteti, motra dhe vlezër. Aty ku janë të gjithë të bashkuar. Të gjithë në një mendje, thotë kisha e parë, kisha e Perëndisë. Në një frymë, motra dhe vlezër, aleluja. E falenderojmë Zotin. Kjo është kisha e Perëndisë. Dhe nëse nuk kemi një frymë dhe një mendje të jemi në unitet me njëri tjetrin, të lutemi, motra dhe vlezër, për njëri tjetrin, ta duam tjetrin më shumë se veten, nuk kemi frymën e Perëndisë. Kot mundohemi, motra dhe vlezër, aleluja, nëse nuk kemi një gjë të tillë. Jo të gjithë që më thëresin Zot, Zot, thot, do hynë në mbretërinë e Perëndisë. Por ata që i qëndrojnë besnik në fjalën e Perëndisë, ata do shohin lavdinë e Perëndisë. Zoti është dashuri, vlla, Zoti i di të gjitha, Zoti me dashurinë do na mbulojë, po, motra dhe vlezër, aleluja. Por Zoti ju kundërvijet dhe krenarve, Zoti ju kundërvijet dhe mëdhenjve. Asnjë gënjeshtar, thot, nuk do hyjë në mbretërinë e Perëndisë. Asnjë idhujtar nuk do hyjë në mbretërinë e Perëndisë. Nuk është vetëm dashuri, motra dhe vlezër, por është dhe drejtësi. Asnjë tundim nuk ju ka gjetur juve përveç se tundimi njerëzor. Por Perëndia është besnik dhe nuk do të lejojë që t'ju tundojnë për te i fuqive tuaja, por me tundimin do t'ju japë dhe rrugë dalje që ju të mund t'a përballoni. Çfarë do lloj gjeje që ti të kalosh, thotë Zoti, motra dhe vlezër, e lejon Perëndia dhe Zoti do t'a zgjidhë problemin, motra dhe vlezër. Sepse Zoti nuk lejon që ne të bijem, që ne të humbim, por do të na japë dhe zgjidhjen për të gjithë ata që e duan Perëndin. E falenderojmë Zotin. Çdo gjë që lejon Zoti në jetën tonë, lejon aq sa mund, motra dhe vlezër, aleluja, i Krishteri. Prandaj në çdo gjë thotë falenderoni Perëndin. Sepse është ai që kujdeset për ne. Është ai që ka nisur një vepër në ne, motra dhe vlezër, aleluja. Amin. Zoti ta bekoj këtë fjalë, vlezër.